Ky është momenti kur Dan Hutra dërgohet në drejtorinë e policisë së Tiranës duke përfunduar arratin disa orëshe. Pamjet e tregojnë të ftohtë dhe të qetë edhe pse vrasësi serial ju mori jetën tre grave dhe la të plagosura tre të tjera gjatë së mërkurës. Dita makabre 41 vjeçarit nisi në zonën e Astirit në kryeqytet. Aty ku shkoi tek biznesi i Mariana Gurakuqit për t'i kërkuar një shumë të madhe parash. Pas refuzimit të 40 vjeçares, Hutra e sulmoi me thik dhe u largua nga vendi ngjarjes me shpejtësi. Destinacioni i radhës ishte pas Kuqani, ku Dan Hutra ju drejtua banesës së ish-bashkëtuesës së tij Elena Hysa. Aty 41 vjeçari përdori një armë të tipit Kalashnikov me të cilën i mori jetën me vlutë Hysës, 30 vjeç, motra e ish-bashkëtuesës dhe Asime Dafkut, e fejuara e vllajit të ish-bashkëtuesës së autorit. Të plagosura mbetën Elena Hysa dhe nëna e saj, Kujtime Hysa. Ku shift? Ai gota. Pa jo për çat konflikt, hiki erdh ke baba. Ishte konflikt. Ishte i dhunshëm, ishte me të meta mendore. E ka dhunuar më herët. Ishte i dhunshëm, sa e coca ka konë mo. Seria e vrasjeve të Dan Hutrës nuk mbaroi me kaq. Pasi pak minuta më pas, ai shkoi në banesën e shtetasës Etleva Kurti në Kamëz, të cilën gjithashtu e qelloi për vdekje. Pas këtyre tre ngjarjeve të kryera në harkun e një kohe të shkurtër, Dan Hutra ishte në arrati për rreth 5 orë dhe në orën 18:45 minuta në zonën e kombinatit në Tiranë u arrestua nga policia. Drejtori i policisë së Tiranës shpjegoi disa prej rrethanave gjatë momentit të arrestimit të 41 vjeçarit. Rreth orës 18:45 në afërsi të sharrës në kombinat është bërë mundur kapja dhe arrestimi i autorit Dan Hutra së bashku me armën e krimit tip Kalashnikov. Para 5 minutash është bërë mundur gjetja dhe sekuestrimi edhe i automjetit të marrë nga qerar nga autori. Në momentet e arrestimit, ai nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë. Akoma nuk është bërë marrja e tij në pyetje dhe pas kësaj konference për shtyp, grupi i posaçëm hetimor do të marrë deklarimet të plota lidhur me gjithë këtë dinamik që ne deklaruam para jush. Dan Hutra ka një dosje të pasur kriminale që nisë që prej vitit 2003, por në rrethana ende jo plotësisht të qarta, ai kishte dal nga burgu më 16 shkurt.